sot nuk është jeta e garantuar. Ekonomi nuk ka, e, sidomos për moshën ton të pensionit e lartë. Jemi pa shpres, jemi të pambështetur dhe jemi në luft me qeverin. Qeveria bën luft brezesh. Dakord? Nderuar, kemi dëgjuar të moshuar në përballë të pensionist, në përballje me kryeministrin që janë shprehur të kënaqur. Çfarë komenti keni ju për këta person? Në çdo sistem ka servila, ka njerëz të blerë, ka njerëz të pa nivel, mendojnë vetëm për veten e tyre. Ka qenë dikush i ai, ka një pension të mirë dhe nuk mendon për ata që vënë në kosha të plerave në orën 7 të mëngjesit. Populli është shumë. Kjo qeveri e shkëputur nga populli si Anteua kur është shkëput nga tokë. Anteua ka qenë një i madh. Është mitologji e vjetër. Dhe kur është shkëput nga tokë, ngelin ajër, sepse forca tërheqëse qëndron në tokë. Dhe qeveria e shkëputur nga masa, nga pensionistë. Na shikon neti. Ne kemi punuar në përvepra. Kemi bërë hidrocentrale, kemi ndërtu kombinati metalurgik, uzina, fabrika, dhe gjitha këto i morën këta e shitën dhe u pasuruan për vetë të tërë. Ti e shumë e reja, por në moshë të ndë, unë kam qenë student, dhe ne iknim e vinim me tren për mrekulli, në Vlorë, në Shkodër, në Pogradec. Nësa këta tren e i këthujen në hekur për të shkrije. Këta qeveritarë e kanë vrarë popullin, i kanë vrarë ekonominë, i kanë vrarë shpresat rinisë. Rinia është e pa shpresë. Edhe ti vetë, se unë nuk e di e kuj televizioni je, ti nuk je garantuar për ato që thua. Se dikush i atje lartë është i lidhur me qeverinë. Dhe ai thotë, këtë dëhesh, këtë dëhesh. Kjo nuk është gazetari. Gazetaria është e lirë. Keni humbur besimin tek fjala e lirë? Neve, ne kemi humbur besimin te qeveria jonë. Unë ju siguroj që kjo intervist që ne sa po gjiruam do të transmitohet. Unë po të them këtë, o dhe transmitohet, unë po të them këtë, unë që flasë jam i majtë. Me orgjin. Jo, pyeta për mendimin tuaj. Po ta tregoj vetë. Dhe unë është e turshme, mosha ime të flasë kundër qeverisë tia. Atë qeveri që ka votuar për sa vite? Po, për 30 vjetë. Për 30 vjetë. Shikoti, kër ishim ne si ju ndronim për demokraci. Unë jam vlonjat dhe unë kam parë televizionin italian, që u kam le. Dhe demokracia nuk është kjo. Demokracia është kjo. Të ketë majorancë, po të ketë dhe opozitë. E morën brapsht qeveritarët tanë demokraci? Jo. Kjo është një tradhtie e idealeve demokratike. Sulmojnë njëri tjetin për të mbajtur pushtetin, për të pasuruar për vetë.